Pandemia COVID-19 soli në vëmendje nevojën që qeveria e vendit të nisë investimet në sistemin e shëndetësisë. Në javët e para të pandemisë, institucionet të ndryshme hapën 10 tender për furnizime me produkte mbrojtëse për COVID-19. Shpenzimi këtyre parave në këtë formë është ndruar në kritik të madhe për shkak të aferave të dyshimta, të korrupsionit dhe rritjes enorme të çmimeve të blerjeve. U raportua se maskat u blen me 9 deri në 12 euro për copë, ndërsa furnizimet e tjera u paguan me çmime disa herë më të shtrejta. Në ndërkohë, menaxhimi i pandemisë ishte temë diskutimi në pothuajse secilin debat dhe forum profesional e politik. Në zgjedhjet të cilat u mbajtën në muajin shkurt të vitit 2021, u premtuan shumë ndryshime në sistemin e shëndetësisë. U premtua që vendi do të ketë furnizim të mjaftueshëm me barna, e po ashtu investime në kujdesin shëndetësor. Mirpo, të dhënat na tregojnë që ato që u premtua në shkurtin e 2021-s ende nuk janë përmbushur në plotni. Në spitale ende ka mungesa të barnave, ndërsa së fundmi sistemi është përballur edhe me dyshime se tender të caktuar janë fituar nga kompani të papërgjeshme. Të dhënat na tregojnë se në spitalin e Gjakovës, si njëri ndër spitalet më të mëdha të vendit, aparatura CT-s nuk mund të jetë plotësisht funksionale për shkak se mungojnë shiringat e kontrastit. Kjo aparatur përdoret për të kryer incizime të thella të pacientët përfshirë edhe ata me COVID-19. Pajisja kushton disa qindra mijë euro, por e njëjta nuk arrin të përdoret në kapacitetin e saj të plot, për shkak se Spitali i Gjakovës nuk ka arritur të tenderoj furnizimin me shiringa të kontrastit tash e një vetë. Në kalco.com e kemi pas një rast të mungesës kontrastit për realizimin e CT-s. Po besoj e gjeni një uria, është i furnizuar Spitali i Gjakovës me të njëjtën? Unë si ku marrë detyren, unë e ku marrë detyren si ushtrusi detyren se muin dhëtor. Edhe me njëherë e ku mullum tu pëse së nuk është bërë furnizimi me jo me kontrast, janë me disa mekanizma, me shiringa, që i jepet kontrasti. Ku e kumulum tu, nuk është tenderu për shemë me shirin, për këtë lej shiringa prej muajt mars. Nuk është hapë tender, nuk e në lishë. Dhe me thënë tashë një vit gati. Në tashë një vit. Kur e mardhën, me njëherë kum njësë për procedurat e tenderimit për furnizim me këtë lej shiringave. Edhe tashë, a është në procedura? A është në procedura, këto procedurat e tenderimit për dje që zgjasin. Edhe tashë është në në procedurë dhe ma mërë menja në fund mujt ose mujt në rrashën vetën fillëm furnizimi me shiringat CT-s. Furnizimi me produkte mjekësore gjatë pandemis ka pasur edhe problemet të tjera. Disa javë më parë, në spitalin e Prizrenit u raportua se mungonin shiringat. Drejtori na kishte thënë se për disa javë nuk janë furnizuar me shiringa dhe pacientër janë dashur t'i blejnë ato në barnatore. Të dhënat se institucionet kanë probleme me furnizime janë evidente në disa preparate. Në fund të vitit, Ministria Shëndetësisë premtoi që furnizimi me barna do të përmirësohej. Madje, ish-ministri Shëndetësisë Arben Vitia u zotua se gjendja do të jetë skajshmërisht e rregulluar për shkak të disa kontratave të nënshkruara me UNOPS dhe organizata të tjera ndërkombëtare. Apo na shpjegon, a janë paret e Kosovës që i kanë blerë barnat në listën esenciale a donatorëve? Një pjesë e madhe e barna, përshkak se buxheti, si shtash, ka qenë i përgjysmuar për me barna, ne e kemi shfrytzuar mekanizmat e kredive që i kemi marur si shtet, dhe përmes këtyre mjeteve që i kemi marrë nga kredit, i kemi prokuruar një pjesë të tyre me UNOPS-in, kurse një pjesë në Ministrinë e Shëndetësisë. Mund të them që vetëm nga tre prokurime, dikun janë afër 2 milion euro të kursyra për njëtën sasi të barnave, për të njëtën bari, vetëm në tri prokurime të cilat i kemi siguruar për t'ju siguruar këto barna dhe materiale shpenzuse për që këmë fëtë dhe për komunat. A jetur thonë që kur një agencioni huj nga prokuron diqka, UNOPS-i, agencioni UN-it, nga kursejnë pare shtetit tonë, ma shumë se kur prokurimi jonë i shtetit, që s'qara ma qëtë punë? Fatkesisht po. Qysh? Nuk e di qysh, ne kemi pasur një moment kur për shemëll për testet e prokuruarat, të cilat i kemi gjetur në fillim të qeverisjes, kanë qenë dikurë 300.000 teste, ku çmimi i cili është ofruar në Ministrinë e Shëndetësisë,
Ne bo mos gaboj janar shkurt të vitit 2021, ka qenë pothuaj se 100% më i shtrejt se sa çmimi i cili është siguruar nga UNOPS-i nga për të njëjtin produkt. Për të njëjtin produkt, për të njëjtën kompani prodhuese. Furnizimi në këtë formë me Barna dha rezultate bukur të mira. Institucionet të furnizuan pjesërisht me Barna dhe furnizimi nisi të rritej. Megjithatë, lista esenciale ende nuk ka arritur të përmbushet në të gjitha spitalet dhe institucionet e vendit. Po, në vazhdimësi edhe pranojmë ankesa, po në bazë të lëmtimeve të ndryshme kemi pa që lista e barnave esenciale është shumë larg përmbushjes edhe fakti që kjo nuk përmbushet krijon edhe një buxhet shtesë, si më thonë, që shpenzohet prej pacientëve, por edhe çdo mungesë në listën e barnave esenciale krijon hapësirë për abuzime me pacient. Edhe këto ndodhen në mënyrë të vazhdueshme. Besim, ne gjatë përgjigjeve që kemi pranuar prej Ministrisë së Shëndetësisë dhe ulëmtimeve tona, e kemi pa që dhjetra të ndarë të institucioneve shëndetësore publike janë bloku në organin shqyrtues të prokurimit për shkak të ankesave të operatorëve ekonomik. Çfarë barre ju ngarkohet pacientëve pas blokime të këtyre të ndarëve në OSHP? Faktikisht nuk pajtona fare me ligjin e prokurimit për faktin se këto fillimisht këshyret se apo dëmtohet buxheti i shtetit. Na e kemi të parën që do duhet ta shikojmë apo dëmtohet shëndeti i pacientëve. Është, si më thonë, totalisht e pandershme ose si më thonë e pa drejtë që ne të shikojmë apo është abuzu me bugjetin, ndërsa për një vetë e ma shumë e dy, njerëzit të blinë barna me bugjetin e tyre, e ata që nuk kanë të vdesin munges të barna. Unë konsideroj se në një vend demokratik, si që pretendon Kosova me qenë, fillimisht kur merën vendimet e para që si kriteri parë dhe duhet ishin të drejtat e njerëzit. Pas kësaj, mandet të shishojmë se apo abuzon dikush me bugjet ose jo. Konsideroj se në shëndetësi ligji prokurimit dhe duhet të kishte një hapësirë që i lejon, si më thonë, furnizimin e institucionave shëndetësore me barna, e mandej ata të cilët kanë abuzu, pa dyshim të marrin dënimin e merituar, por jo për shkak të individëve të caktuar gjithë qytetarët e Kosovës të pesin pa barna. Ne në kaldo.com gjatë ditëve të kalume kemi raportu që në spitalet regionale pëmungojnë edhe shiringat të cilat përdoren për shërimin e pacientëve. Si e komentoni ju këtë si shoqatë e pacientëve? Në fakt, ne kemi një diskrepancë të madhe mes të dhënave të institucionave dhe ulëmtimeve që ne vazhdimisht i bëjmë. Për shembull, në një ulëmtim që ne kemi bërë për çastin e pacientëve ose grupeve të sinushme në shërbimet anti-Covid, na ka dalë që vetëm 8% e shqiptarëve kanë pasur çastin e barna. Ndërsa pjesa tjetër thonë se është dashur blejt. Nëse marim analizat për shembull ose furnizimet që institucionet shëndetësore thonë ne kemi pas për këtë kategoritë pacientëve, derse furnizimi ka qenë 7-10%. E tashti, këtu na del se barnat fakti që nuk përshkojnë të pacienti diçka ka dhe dë një ulëmtim të mirë fillë. Këtu përveç që kemi neglijensë në furnizimin me barna, kemi neglijensë në menaxhimin atyre barna. Pacientët nuk po i prekin gjitha të barna që i paguajnë me taksat e veta dhe kjo të lje për dyshuar që po manipulohet me barna. Ju si shoqatë e pacientëve, a keni identifikuar ndonjë blerje nga institucionet shëndetësore dhe mandej keni pranuar ankesa për të njëjtat blerje nga pacientët, do me thonë kur këto barna nuk kanë shku direkt e pacientët për të cilat edhe janë bli? Në fakt, jo drejt, për shkak se do një ulëmtim bagit mirë fillt edhe do një angazhim që duhet të ketë edhe, si në thonë, veprimet të cilat janë shumë të shpejta në njërë që dikush të nëzjet në flagrant, mirë po ulëmtimet të tona të regojnë për një shkallë të lartë blerës e barnë. Edhe kjo, mësë mirë të regon që sistemi menaxhimit të barnë në institucionet shëndetësore nuk po funksionon si duhet. Dhe më thonë, kanë thonë vetëm 8% nga 411 pacient që kemi pytë, vetëm 8% thonë që ka pasë barna dhe 15% thonë ka pasër pjesëresht. Pjesa tjetër gjithë thonë që kemi ble barnat vetë. Kjo mësë mirë dhe duhet të ishte një kombanë alarme për institucionet për të marë serizisht me këto nëse edhe vetë nuk janë të përfshira, kuptohet. Por menaxhimentet e kanë për detyrë, menaxhimi i institucioneve shëndetësore publike në Kosovë nuk është privilegj, është shumë përgjegjësi e madhe, dhe gjithë menaxhimentet duhet
si më thonë, mbajnë përgjithësi për mos marrjen e barna nga ana. Ajo që mendoj se sa i përket furnizimit me barna duhet bën dy gjëra. Ose të zvoglohet lista e barnave ezenciale, ose të rritet buxheti, por lista e barnave ezenciale duhet furnizohet 100%, për shkak se çdo minimizim i furnizimit e rrit mundësinë për abuzime. Do të thotë, pacienti i cili është në spital nuk duhet blej asnjë barë. Pik. Edhe kjo e ndal mundësinë për abuzime. Edhe e dyta, ligji prokurimit duhet të ndryshojë sa i përket aspekt të shëndetësisë për faktin se kriteri i parë kur të vendoset për gjana, për vendime të mëdha në shëndetësi, duhet të jenë të drejtat e njerëzve. Mandejt të shqyqohet apo abuzon dikush me buxhetin ose jo. Për ndryshe, njerëzit për në mbesin pa barna, e grupët të cenushme në vazhdimësi po blenë barna. Për shambull, në ullëmtimin që në veqe përmenda, 426 euro i ka kushtu se cilit pacient që ka qenë i prekur me COVID, dhe më thonë, një mesatare, 426 euro i ka kushtuar se cilit pacient që ka qenë i prekur me COVID. Edhe këto, ata kanë paguar nga gjepi vetë, për jashtu investime që mund t'i këtë bërë shtetin këtë. Kur është realizu këj hulumtim që ju po përmanë? Gjatë vitit 2021, dhe po thonë është bërë për në regionë e Prizrenit, që njëna për institucionë e dyta që ka pas më shumë pacient me COVID, dhe danat të regojnë për një përshirë pra alarmant të shpenzime, duke përshirë edhe mjeton që del në 15% të rastë. Në ndërkohë, vendi ende ka probleme me procesin e tenderimit. Dhjetra tender të institucioneve shëndetësore janë bllokuar në organin shqyrtues të prokurimit publik. Një tender i tillë i bllokuar është ai për furnizim e materiale të cilat përdoren për të testuar COVID-19. Ministria e Shëndetësisë kishte hapur tender për të furnizuar me materiale të tilla, por procesi i tenderimit u bllokua pasi njëra nga kompanitë paraqiti ankesë në OSHP. Në këtë tender, kishte aplikuar kompania Interlab SHPK. Kjo kompani u refuzua me arsyetimin se ishte në listën e zezë. Lista e zezë është proces i cili u ndalon kompanive të marrin pjesë në tender, në kohën kur është konstatuar se ato kanë bërë keqpërdorime apo abuzime gjatë proceseve të tenderimit. Pasi kompania u refuzua, tenderi u bllokua me ankesë. Në ndërkohë, në vend erdhi opsioni tjetër. Ministria e Shëndetësisë mund t'i blente furnizimet për testime, për mes një kredie në përmjet bankës botërore. Tenderi u menaxhua nga UNOPS, ndërsa të dhënat na tregojnë se kompania që u refuzua të fiton të tender, për shkak se ishte në listë të zezë, e fitoi tenderin. Vlera e këtij tenderi është 314.000 euro dhe të dhënat tregojnë se kompania arriti ta fitonte edhe pse ishte në listë të zezë. Kjo kompani, përveç tenderit 314.000 eurosh, kishte fituar edhe 4 tender të tjerë përmes UNOPS në kohën sa kishte qenë në listë të zezë. Vlera totale e kontratave të nënshkruara nga Interlab SHPK dhe UNOPS kapin vlerën për 446.401 euro. Para vetes, kam dosjen se pse kjo kompani ishte futur në listën e zezë. Në dosje, shkruhet se kompania Interlab SHPK është futur në listë të zezë, pasi është konstatuar se kjo kompani ka paraqitur dokumente të rreme në tenderin për furnizim me shkopin steril për kontrollimin e fytit. Aty thuhet se kompania shkroi në tender se shkopin do të prodhoheshin nga një prodhues, ndërsa furnizimi ndodhi nga një prodhues tjetër. Por, si arriti kompania që ishte konstatuar me këtë shkelje të marrë sërish tender? Të dhënat na tregojnë se shpallja e tenderit nga UNOPS-i shmangit në plotni ligjet e Kosovës. Si rjedhoj, kompania që pati të kaluar jo të pasër e fitoj tenderin. Ne kemi kërkuar shqarime nga Ministria Shëndetësisë për këtë çështje, por Ministria Shëndetësisë vetëm i ka dërguar pyetjet tek UNOPS dhe nuk ka dhënë qëndrimin e saj si institucion. Këtë të fundit, na kanë dhënë një shqarim ku si pas tyre ata funksionojnë me ligjet të tjera dhe listat e zezat të Kosovës nuk vlejnë për ta. Me qenë se UNOPS është agjenci e OKB-s dhe vepron sipas politikave, rregullave dhe rregullorëve të organizatës son, në marrëveshjen tonë me qeverinë e Kosovës, këto rregullore mbizotrojnë mbi çdo kuadër ligjor të vendeve ku operon UNOPS, dhe se kjo është në përputhje me marrëveshjet ligjore që OKB-ja i nënshkruan me partner, të tillë si qeveria e Kosovës, Ministria e Shëndetësisë dhe me institucione tjera qeveritare, dhe financohen përmes kredive, si nga Banka Botërore ashtu edhe nga bankat e Këshillit të Evropës. Me rregullat të OKB-s, një kompani që është në listë të zezë të institucioneve të Kosovës arriti të marrë tender
për ta furnizuar Institutin Kombëtar me materiale për testimin e Covidit. Na kanë kërku me ju dërgu email dhe ne ju kemi dërgu. Kompania ka deklaruar se kundërleqëm janë futur në listë zezë, për shkak se kanë qenë në fazën e implementimit të kontratës. Për më shumë, të shohim se çka thuhet në përgjigjen e tyre. Për 4 tenderët që i cekni ju, ne kemi fituar nga UNOPS, për të cilën procedurë nuk aplikohet ligji për prokurim publik i Republikës së Kosovës. OSHP në kundërshtim me nenin 99 të ligjit të prokurimin publik ka aprovuar kërkesën për diskualifikimin e autoritetit kontraktuas, sepse në praktikat e prokurimit në Kosovë, deri në momentin kur kemi pranuar këtë vendim, asnjë rast nuk ka ndodhur që një kontraktor të futet në listë zezë nga OSHP gjatë fazës së ekzekutimit apo implementimit të kontratës, rast sui generis, siç është vepruar me ne, por sipas praktikave të OSHP-s, i ka udhëzuar autoritetet kontraktuese të zgjidhen mosmarrveshjet sipas kushteve të kontratës. Si kontraktor, pasi që nuk kemi pajtuar me vendimin për diskualifikim të OSHP-s, sipas këshillës juridike, kemi paraqit kërkesë padi pranë gjykatës themelore Departamentit për çështje administrative me datë 09/02/2021, ku kemi kërkuar anulimin e vendimit të OSHP-s si i kundërligjshëm, sepse bazuar në dëshmitë dhe provat e prezantuara, nuk kemi paraqit asnjë dokument të falsifikuar siç pretendohet në vendim. Në një tender që e kemi hulumtu në kallzo.com, kemi pa që Ministria Shëndetësisë ka blerë produkte të njëjta përmes një procedure jo të prokurimit, përmes UNOPS-it, dhe tenderi është fituar nga një kompani që është në listë zezë. Çka do të thotë kjo për sistemin e prokurimit në Kosovë? Ligji i prokurimit publik i mundëson OSHP-s dhe KRPP-s me i futë kompanit në listën e zezë, cilat bojnë shkelet gjatë tenderimit, kryesisht nëse ofrojnë dokumente të falsifikuara. Në rastin konkret, ka qenë një kompani që është në listën e zezë dhe për atë arsye është organi shqyrtues i prokurimit publik, domthonë e ka pas ankesë në organin shqyrtues të prokurimit publik për tenderin në fjalë. Mirë po, ajo që është e panatyrshme është që prapë kompania e njëjtë është pallë fituese për furnizim e produkte të njëjta, mirë po duke shfrytzu UNOPS-in e cila në parim nuk i zbaton ligjit e Kosovës, pra ligjin e prokurimit, mirë po i ka rregullat e OKB-s të prokurimit, dhe rrjedhimisht kjo është, nëse mund të them ashtu, nuk është respektu ligji i Kosovës, në parim si marveshje, me qenë se institucionet e Kosovë kanë lidhë marveshje me UNOPS-in për me uzbatu regullat e prokurimit të OKB-s. Institucionet e Kosovës e kanë pas të pamundur me nalë këtë dëmonë në nëshkrimin e kësaj kontratë dhe redhëmisht kanë qenë të obliguara me nëshu kontratën. Është fatkeqësi realisht që kanë dohë kjo, përshkak se kjo si procedurë nuk ka ardhe rasisht. Gjithë shka, dhe më thonë, ne kemi parë në periudën matë keqë, nëse mujë më thonë ashtu të OSHP-ja ka me jetë pa bërë, tashë një vit, dhe më thonë, organin shqyrtues i prokurimit publik është pa bërë, dhe Ministria Shëndetësisë, jo vetëm këtë tender, po dhe tenderat tjerë ju kam bloku në organin shqyrtues të prokurimit publik, prandaj ne kemi parë gjatë vitit kalum që ka pas mungesë të barnave të caktuara, për shkak se ka pas ankesa në OSHP, rrjedhimisht tendert kanë qenë të bloku dhe Ministria nuk ka mujtë me procedume në shumë kontratave, dhe kjo ka qenë, nëse mujtë me thonë, ashtu një zgjidhje jo e duhur, mirë për një zgjidhje domosdoshme, mënyrë që disa prej tenderve, disa prej kontratave të nënshuhen përmes UNOPS-it, mënyrë që pacientët me u furnizuar me produktet nga lista esenciale dhe mos me met institucione spitalore pa produktet të saktuara. Gjatë hulumtimit e kemi pa që 5 tender të Ministrisë së Shëndetësisë janë bloku në OSHP, ndërsa ka edhe mbi 10 tender të institucioneve tjera shëndetësore të cilat janë bloku në këtë organ të shqyrtimit të ankesave. Kur pritet me u zhbloku krejt procesi OSHP-s edhe qysh më pasaj vazhdojnë procedurat? Aja që duhet me cek në fillim është që është fatkesi e madhe që institucionet e Kosovës e kanë leju, organin shqyrtues të prokurimit publik, me qenë jo funksional për atë nivel. Dhe më thonë, prej 31 marsit vitit kalum, deri me tash, OSHP-ja vazhden me qenë si institucion, nëse mujë me thonë ashtu i paralizun, për shkak se nuk mundet me marrë asë një vendim se bordin nuk e ka funksional, por nësë nuk është asë një antari bordit në organin shqyrtues. Për pasoj, i kemi qindra të ndërë që e mbloku, qindra projekte që e mbloku në organin shqyrtues të prokurimit publik, cilat nuk munden me u nënshkrututje. Aja që është lajmi i keq, është që disa prej institucioneve kam fillu me i nënshu kontratat,
për kunder që tenderi është i pezullu në OSHP, pra nuk për presin OSHP me, me marrë vendim, nuk për presin qeverin deri sa të kompletohet bordi, dhe pasojat nuk i dim, pra nuk e dim nëse ato institucione e kanë marrë vendimin e duhur, apo nëse ata persona që kanë marrë vendim për me nënshru kontratën, kanë mu përbalë me pasoja ligjore dhe me do një akt akuz për shkak se kanë mujtë me shke ligjin. Pra është një qështje, një dileme edhe në mes jurizve, mirë pa e që duhet thënë është që nëse një tender, do më thonë, ka shkeli ligjore dhe dikush vazhden me nënshru kontratën, unë mendoj që realisht ka bo gabim nëse është nënshru të kontratas, sidomos duke marrë parasysh që në të kalumen, organi shqirtues i prokurimit publik, mi 50% të vendimeve ka gjetë shkeli ligjore. Pra, nëse nënshru kontratat dhe në ata tender ka pas shkeli ligjore, atëherë diku ju ka bo pa drejt. Aktualisht, jemi në një situatë që po shpresojmë që ma në fund bordi organi shqirtues të prokurimit publik kam u votu në kuvend. Konkursi i cili është pallë në fillim të këtij viti ka përfunduar, domethënë duke i rekomanduar disa persona se i kanë plotësuar domethënë kriteret minimale të konkursit. Ajo që ka qenë e panatyrshme është që për herë të parë qeveria e Kosovës ka vendosur që për disa persona që nuk kanë konkurruar fare në këtë konkurs të futen në listën e ngushtë. Ligji i prokurimit publik nuk është që specifikisht kërkon prej qeverisë me hap konkursin, domethënë vetëm përcakton që qeveria ja propozon kuvendit të paktën 2 kandidat për një pozitë anëtar të bordit. Mirë po ajo që duhet thënë është që qeveria aktualisht ka vepruar në kundërshtim me praktikat që kanë qenë të kaluara. Për shkak se deri më tash vazhdimisht qeveria i ka selektuar persona që i ka rekomanduar kuvendit për anëtar të bordit të OSHP-s përmes një konkursit. Në rastin konkret i kemi 3 persona që nuk kanë konkurruar hiç fare. Tash është një komision prej gjyqtarëve që duhet më intervistu kandidatet e rekomanduar e propozuar në fakt nga qeveria e Kosovës dhe më pas kandidatet cilët më të mirë duhet më u votu në seancën e kuvendit dhe më në fund shpresojmë që bordi i OSHP-s të kompletohet. Proceset e përkurimit në shëndetësi në vazhdimësi kanë qenë problematike. Deri më tani, janë 5 tender të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilët janë bllokuar për shkak të ankesave. Si rrjedhoi, pacientët vazhdojnë të kenë probleme me furnizimin me ilaçe.